Zhupa, Tirana. Jo, Tirana pjesa e parë kishte, domethënë ishte problemi i ekuilibrit me lojën, pastaj pjesa e dytë dominoi, po nuk e ladhe terrenin që të shprehë. Në atë lloj terreni që ishte nuk shprej dot, minutat kaluan, presioni u rrit shumë, edhe ajo që është më kryesore mendoj mbase Julie thotë çik me legat që ishte ndikon largimi i Hasanit që Tirana e shiti në Rumani rreth 500.000, nuk është shifra saktë, mund të jetë 500 deri 600, diçka e tillë. Ndikon te ekipi, golashënuesi kryesor i ekipit nuk luan. Sa ndikon kjo në performancën e grupit? Ndikon dhe nga ana psikologjike, po dhe nga pjesa taktike, sepse edhe taktike. Po dhe taktike, se kur bëhet ndërthurja e stërvitjes, përshtatet me elementin e lojës. Dhe kështu që çdo gjë kalon nëpërmjet këmbëve tatik, kështu që edhe që ka qenë golashënues, topi finalizimin ai e ka bërë, kështu që duhet jetin lojtar tjetër. Tani duhet do prap një muaj tjetër Tirana jo, që të... nuk është vetëm një muaj, mendoj që bëhet kohë akoma më e gjatë, sepse lojtarët që do vinë në zgjidhje që do marrë Tirana, do jetë nivelin e këtij lojtare e dytë, sa do futet në pjesën mentale të lojtarëve të tjerë. Është pjesë e vështirë kjo pjesë. Kur do vinë? Rezultatet pasaj varet se si do përshtatet lojtari që do vi, se dhe ke pas Seferiniti që erdhi në fillim dhe pati probleme. Dhe erdhi më mbrapa, erdhi pasaj atje ku duaj. Kështu që varet pasaj vetë nga futbollisti, nga klima që do t'i krijohet futbollistit brenda skuadrës dhe mbi gjitha dhe çfarë do jetë ky lojtar. A duhet Tirana të hyjë merkato? Patjetër që duhet të hyjë merkato, sepse dhe anën ekonomike me bonuset ekonomik që ka marr, mund të dalin në një merkato të mirë dhe mendoj që është më kryesorja, pavarësisht se ka grupin e mirë, ka akoma element Tirana brenda që nuk i ka marr maksimumin. Tirana grup nuk ka, element ka, po grup jo. Flasim për element. A element po, mos thuaj ka grupin e mirë. Vetëm grupin e ka të mirë kuptimin, domethënë element po.